Zoti Shkodra, kishe një koment apo kalojmë tek inserti? Jo, kam koment, sa më lezoj. Po. Jo, kam një koment shkurt. Do të ndalem të aja që tha popullata shqiptare ka relacione të shkëlqime me popullatën greke dhe serbe. Po. Është relativisht është e qëndrushme kjo, por kjo është si rezultati tolerancës të shqiptarëve. Po të sili me neve, si që nësila ta me neve, do të asheti e do të kishën ata tolerancë ndaj nesh. Unë jam rritë në qendër të qytetit Prishtinës dhe di fare mirë që fare kanë qenë fëqit e mi. Ata kanë folë me terma pejorativ, asë njëherë nuk në kanë qujtë, si që është konë në fjallore në gjuhë sërbo-kroate, por në kanë qujtë shqiptari. Do më honë me terma në qmuzë. Ata e një popullë racist në raport me shqiptarë, dhe nuk mund të aprovojnë, do me thonë, asës si kokat e tyre që Kosova nuk është gjepje Serbisë. Me unisë... Ne e dim cila është e vërteta, dhe nuk mund të heqim nga dorë nga identiteti jonë dhe nga identiteti i këtyre trojeve të larta që kanë qenë historikisht banume me Shqiptarë. Në ratë... Së marë përgjësim për të ndru kokat Serbe në Beograd, por me asë një qmim, kosërejt që Shqiptarët nuk du të heqim dorë nga identiteti tyre dhe nga historie e tyre. Neve si jemi të ardhë në këtë të troje dhe nuk e i lerve që nga lashtësia. Andaj nuk e di ku ka nga bu faktor shqiptar që neve të hymi në një baraspesh në të. Faktori shqiptar... Se për të zotit Gabriel Escobar. Ama bu një pyrë. Zotit Gabriel Escobar, një gjo du të thëmë, nga teoria dhe nga praktika, diplomatët ndrohen për dokumentet në besin, aj mund mos jetë mas 6 muje në dërmjetës, por marveshët që në nënshkruhun ato në besin për sa të eksistojnë. 6 muje të merë në qafa e me atë deklaratën si shtetë. Andaj negociatorët e Kosovës kanë obligim moral dhe komtar dhe shtetëror që tjenë të kujdeshëm se ku e vunë firmën e tyre dhe mos të cenojnë në astë një kushtë interesat dhe tarmën e fëmijëve tonë. Indrit. Një sekundë përsesht, kam një lojt debati, po, me ndrytë. Po, se mos e kthejmë këshu se marim pjesë gjithë. A të bëjmë monologje pas taj? Po. Të flasje që të dojtë të të poke drejtë dhe kemi ndimin tim. E para, përsa i përket historisë personale në Prishtinë, të ka qëllu keqë se në tërmetin e që në ndodhin 2019-ën, një malazez, një serbe dhe një shqiptari Kosovës më kanë marë edhe më kanë thënë i kam njohur një konferencë balkanike, edhe më ka thënë sa lekë të duhen se kemi rezervat tona për të ndihmuar. Ishte serb, malazez edhe shqiptari Kosovës, tre miq të mi shumë të mirë. Kështu që unë afeksionin ndaj popullatës e njoh me ata, e lidh me ata njerëz që njoh. Edhe unë kam njohur serb që është gjynof, ti quash serb me konotacionin e shkaut, si shitemi në vakile. E dyta, pas sulmit të Banjskës edhe daljes atyre krye komunarve, kishte polici i forcave të Kosovës, duke luajtur futboll me djeme dhe vajza serbe, që do të thotë me popullatën e thjeshtë na nuk merren fare. A ka huligan që infiltrohen nga paramilicia e Vučićit apo e Rajdočićit, këtu nuk ka diskutime që ka. Po po flasim për popullatë thjeshtë. Dhe konteksti që të shtën ty, kur ti ke qenë pjesë krahinë autonome e Jugoslavisë, me një reprezalje pas 68-s, pas 81-shit, nga faktori serb, absolutisht ishte ngritur ajo fryma shqiptari, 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 po nuk po flasim për atë lloj konteksti tash. Nuk besoj, kam qenë vetë mes Beogradit, nuk besoj se më ka marrë njëri me pasaportë shqiptare, kam qenë, nuk më ka thonë as shqiptari, më kanë shërbyer, më kanë bërë varet se ku qëllon. Kështu që këto shqiptarët janë të mirë dhe serbët janë të qinj, nuk na shkojnë neve që jemi studiusa, që i quajmë veten studiusa. Edhe faktori ndërkombëtar, faktori shqiptar, unë e lidh, faktori shqiptar e lidh vetëm me një person i cili sot e kësaj dite çon interesat tona atje. Që është Albin Kurti dhe Gërvalla. Të cilët janë, duhet të jepni, duhet loboni juve të Kosovës, të jepni para për qenë opozitar, 20.000 euro çojnë, 30.000 euro në muaj. Albin Kurti sepse është krye opozitar, po është diplomati edhe kryeministri ndoshta më i dështuar që ka pas Kosova dhe do ketë Kosova. Dhe një person, jam shumë dakord me zotrin Parafolcin, i cili, një person i cili bën 3 vjetë gam, nuk do firmosim të, nuk do firmosim të, kalon një krizë. Edhe në fund fare pas 3 vjetësh e ulin tavullin prej veshi dhe firmose, cili është qëllimi.
Cile qëllime, që do me tregu? Qofse ti je politikan i madh, je geopolitikan i madh, je menje megamind, ku shetinje, ratë parë, pse vede i ha fjallët tua qdo 3 vjetë? Zotria ka pasur kanin, e mbani jo mirë mëndë se sa unë. Dobrova, dobrovjeqe, multietnicizmi. Nga multietnicizmi nga kalojnë vetëvendosja. Pra janë shumë gjëra cilat duhen studiuar me më shumë racionalitet, se sa me folklorizëm. Edhe Indridi kishe një komend, selam. Çështja është kjo, e nisëm tek deklarata e ministrës jashtme të Kosovës për ambasadorin Amerikan. Mendoj se është deklaratë nxituar, pra këto janë çështje dhe fjalë të cilat shkëmbehen në privatësi. Fakti që ambasadori Amerikan përmend se janë 4.000 trupa në Kosovë dhe ka aty një bazë të Bonsillit, do të thotë dhe vërteton se Amerikanët e cilësojnë si zonë ku ka nevojë për parandalim. Pra në këtë pikë ka të drejtë ambasadori Amerikan, nuk ka drejtë të ministra jashtme dhe do ishte mirë që ministra jashtme e Kosovës, që sigurisht bën politikën e kryeministrit, sepse edhe në statusin ligjor është përfaqësuese e politikës e kryeministrit, të ishin pak më të talentuar dhe të mos krijonin replika të panevojshme publike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një rregull që çdo gjë dhe çdo shqetësim diskutohet përgjithsisht në privatësi, sepse politika në pjesën më të madhe të saj është underground dhe është papjekur në qoftë se del të bën deklarata të tilla, por duhet të sqarojmë diçka tjetër. Zoti Kurti ka zgjedhur të mbështetet më shumë tek Gjermania dhe Britania sesa tek Shtetet e Bashkuara. Pra kjo duket qartë. Pra kërkon të balancojë Amerikën nëpërmjet Britanisë dhe Gjermanisë. Pra është politika që ka zgjedhur zoti Kurti. Është zgjedhje e tij, nuk mund të bëjmë ne politikën e Kosovës dhe t'i përcaktojmë ne Kosovës politikën e jashtme, por shpresoj që të ketë të drejtë dhe shpresoj që t'ia dalë, sepse këtu kemi dy mendime. Kemi zotin Hashim Thaçi, i cili thoshte që duhet të heqim dorë nga europianët sepse nuk kanë fuqi imponuese dhe duhet mbështetemi tek Shtetet e Bashkuara, dhe kemi zotin Kurti, i cili ka të kundërtën, që është mbështetur më shumë tek Britania dhe tek Gjermania. Pra, ka një ndarje politike midis mënyrave se si duan ta bëjnë politikën dhe si duan ta menaxhojnë dialogun. Tani për dal pak tek sqarimi disa gjërave historike. Nuk ka ndonjë rëndësi të thuhet që shqiptarët nuk kanë sulmuar askënd, sepse kjo nuk na jep asnjë vlerë shtesë në dialog. Të gjithë e dinë që shqiptarët, po t'i marrim, sepse në qëse thua që shqiptarët nuk kanë sulmuar askën, do të thotë që tu ke një komunitet murgjish, të cilët nuk janë me vokacion lufte, dhe atje kemi disa egërësira, dhe më lejoni të sqaroj këtë. Shqiptarët e jugut të Shqipërisë kanë shkuar në vitin 1800 në Egjipt, dhe kanë themeluar atje mbretërinë tyre. E kanë themeluar me shpatë duke ekzekutuar krerët vendorë mamluk të Egjiptit. Pra, ja që jemi popull me vokacion luftarak, si çdo popull. Shqiptarët e Kosovës në veçanti, në nudheqen e, me qenë se ju jeni dhe nga ato zona, në nudheqen e Rifat Beg Gjinollit, në vitin 1895, kanë pushtuar Greqin në luftën e Brahimet e Mpashës. Pra, kemi popull shqiptarë, si të gjithë popullit e tjerë, të cilët e kanë vokacionin e luftës, sepse vokacionin e luftës e kanë dhe suedezët, që i shohim ne sot të butë dhe të urtë. Në vitet 1700, Karli 12 i Suedis ka pushtuar gjysmën e Europës. Pra nuk është kjo diçka e cila mund t'ju thuhet tjerëve që shikon ne nuk kemi pushtuar askënd. Por ka një të vërtetë. Dhe këtu duhet ndalim tek një studim sociologjik dhe artistik, që në epikën e serbëve kemi epik ku tregohet dhe ju mësohet njerëzve se si princi në fjalë ose heroi në fjalë, gjymtoi maman, vrau vajzën, i nxori syt, i preu kokën, ndërsa në epikën e Shqipërisë nuk i kemi këto. Pra kjo tregon për një popull dhe popullsi me prirje më të ulët për të kryer masakra, dhe në shekullin e fundit nuk ka masakra të kryera nga shqiptarët kundër minoriteteve të tjera. Pra
Kjo vlen, nuk kemi masakra të kryera nga shqiptarët. Shqiptarët kanë vokacion luftës si gjithë popujt mbi tokë, por serbët kanë veçanërisht vokacion për masakra sepse e gjithë letërsia atyre dhe politika atyre në vitet 1700-1800 është përqendruar këtu, tek përcaktimi kush janë boshnjakët, kroatët dhe shqiptarët dhe spastrimi etnik i tyre për të krijuar atë që quajnë Mbretëria e Dushanit. Pra është një politikë 200 vjeçare, kulturore dhe arsimore serve për të mësuar popullin e tyre që masakra kundër të kundërtëve, pra boshnjakëve, shqiptarëve, kroatëve dhe kujdo tjetër, është diçka e drejtë dhe duhet bërë. Dhe popullsit nuk janë dakord me shpendin e ty, shumica e popullsive të cilat kanë qenë në kombe të tjera, në territore të tjera, kanë jetuar qetë si komunitar. Deri në momentin kur ka ardhur ushtria serbe dhe kur ka ardhur ushtria ose trupat paramilitare, shumica e popullsisë është bashkuar për të kryer masakra kundër fqinjve. Dhe zotrit që jetojnë në Kosovë din këtë. Pra ata qytetarët e mirë serb kanë jetuar aty deri në momentin që nuk ka ardhur ushtria ose paramilicia serbe. Pyetja është, nëse do hynte Shqipëria, ushtria shqiptare kundër serbisë dhe do ishim ne aty, nuk do reagonim si serbët? Çështja është kjo. Pra nuk kanë reaguar shqiptarët si serbët. Logjik luftë ojën ditë. Jo, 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 nuk kanë reaguar. Logjik luftë tani. Un po them këtë, është futur ushtria amerikane, i kanë pasur shqiptarët të gjitha mundësitë dhe sot keni përsëri serb në Kosovë. Nuk e kanë bërë një masakër të një niveli që është bërë në vazhdimsi. Pra e kanë pasur shqiptarët mundësinë në 99-ën dhe nuk e kanë bërë sepse krerët politik të viteve 90, Ibrahim Rugova... Unë e shumë si vlerë këtë, që neve jemi tolerant ndaj njerëzve, të njashëm me neve dhe nuk i shikojnë politikisht. Ne jemi tolerant, por nuk kemi të njëjtën tolerancë nga Serbia. Duhet jemi të vërtetë në këtë pikë, sepse e ka edukuar popullin e vetë, që sa herë të shkoj ushtria serbe aty të kryej masakra. Ka qenë zgjuarësi e krerëve politik të Kosovës vitet 90, Ibrahim Rugovës, Femia Ganit, Mahmut Bakallit dhe tjerëve, të cilët i kanë njohur vetes përgjithshmërinë ndërkombëtare dhe kanë këshilluar dhe kanë mbajtur në kontroll edhe komandantët për të mos kryer krime të tilla që shqiptarët të dalin dhe denoncohen botë si njerëz që kryejnë masakra për të delegjitimuar vetveten kështu. Pra, në këtë aspekt është e drejtë, pra kemi drejt në shumë pika në raportin historik, por nuk vlen ta sjellësh sot në tavolinë, sepse në tavolinën e negociatave janë pikat dhe investimi se cilës palë për të mbyllur marveshjen dhe për të shkuar aty ku duhet dhe aty ku investitorët e jashtëm, Shtetet e Bashkuara, Britania dhe Gjermania, duan të shkojnë. Tek stabilizimi i Ballkanit perëndimor, tek heqja e mundësisë për një konflikt në vazhdim.